بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين Lavdrime dhe falënderim të i takojnë vetëm krijosit të gjithësisë, ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe shumë të respektuar të pranishëm, lejoni t'ju përshëndes me një përshëndetje të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit e Allahut qofshin mbi ju të gjithë. Gjithashtu i përshëndesim edhe ata të cilët na ndjekin nëpërmjet rrjetit social. Allahu xhaleshanu ju shpërblet. Të nderuar dhe shumë të respektuar të pranishëm, pasi që kemi filluar me shenjat e ditës së Kiametit, sot në javë më duket se i përmendëm si shpejtësi ato që janë të vogla, në përjashtim një ti që morëm pakës t'i komentojmë, pse t'i kuptojmë se për çfarë qëllimi i ka thonë ose i ka cekë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Sot do të fillojmë me shenjat e mëdha të Kiametit. Të shenjat e mëdha të Kiametit, pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka cekë. Edhe ato shumë decit. Por ka hadithe të ndryshme. Unë do të mundohem sot t'ua shpjegoj një prej atyre, se mos bëhen shumë, por do të shihni se edhe atë që do ta komentojmë sot, një shenjë të madhe prej ditës së Kiametit, dhe të him pak për shenjat e Kiametit, se edhe ashabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ato kanë polemizu rreth shenjave të mëdha të Kiametit. Më thonë edhe ata kanë pas shumë interesim dinë diçka për ditën e Kiametit. Por në mes veti që i kanë pas dialoget për ditën e Kiametit, do të flasim me një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam që i potencon 10 shenjat e Kiametit. Por ajo që duhet ju ta dini se shenjat e Kiametit nuk do të vijë për shembull e para si e ka cekë pejgamberi. Nuk dihet. Edhe nuk mund të gjejsh dhe një argument se do të ndodhet shenja e madh për një shenjë që kjo do të fillojë. Nuk është, nuk ka argument. Argumentet e haditheve që i potencon pejgamberi alayhi salatu wassalam dikun e qet një shenjë të madhe, pastaj i renditën dhe thotë se tjera. Me një vend tjetër, hadithi tjetër për shembull e qet diçka tjetër, pi shenjave të mëdha, mëse e vazhdon radhitjen sipas hadithit pejgamberit. Kështu që ta kemi me dije se cila do të ndodhe e para nuk e di. Cila do të ndodhe më e para shenjë nuk dihet, pasi që nuk kemi argument të saktë për këtë. Pse nuk kemi argument? Se pejgamberi nuk ka shku të thotë për shembull se ç'kjo do të ndodhe e para. Por e ka lënë do të thotë se sipas dijes Allahu xhaleshanu do të shohim cila do të vijë e para. Ne do t'i përmendim
Mirë po, është një hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam që e transmeton Imam Hanbeli. Imam Hanbeli e përmendën dhe thotë se edhe thotë se pejgamberit ka dalë. E kanë marrë për pejgamberit. I shokëve të pejgamberit e kanë marrë këtë hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam që thotë shenjat janë si radhitje njëra pas tjetrës me fije, do të thonë ma pinin që është. I keni pa ruaza. Do të thonë shenjat janë si ruaza, si roze që thëmë të ne. A ruaza i thënë shqip pak që më pasë që i thënë. E do të thonë shenjat e janë si ruaza. Radhitja është njëra pas tjetrës. Nëse kutet fija, atëherë s'mi njëherë vazhdojnë të thotë se rozat pikojnë njëra pas tjetrës. Çka kuptojmë për këtij hadithi pejgamberit se pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk e ka thënë se kjo do ndodhë. Mirë po, manja men, se ne ndoshta do të arrijmë, a nuk do të arrijmë shenjën e kiametit, nuk e di. Pse? Se ato janë shenja të mëdha. Ama ajo e para që do të dalë, më njëherë mbas do të bëjnë njëra pas tjetrës. Sikur ruazat kur e putish fijen, a pikoj kitë ruzat, për gjerdënlaj kitë për shembull që e qesish, fillojnë ato ruzat pikojnë njëra pas tjetrës, do të thotë se ashtu do të bëhet dita e kiametit, ajo e para që do të vije, më njëherë pas asaj do vijnë radhas ose në mënyrë sistematike do të bëjnë, do të thotë se edhe shenjat e tjera. E këtu ka argument për shembull se do të vinë ditë kjo shenjat e kiametit. Mos kesi dikush dyshim. Edhe nuk ka besimtarit kesi të dyshim. Se këto shenja do vijnë. Për çat edhe dialogu që i ka kap shokët e pejgamberit kanë pas disa pjatime dhe janë frigu për shenjave të mëdha. Edhe ne ndoshta mund dikush të frigohet, por këto të rritë janë pak ma batazane, nuk frigohen shenjat janë për të frigohet. Bile sot që do të flas një shenjë, është shumë interesant. Por, ajo friga që e kanë pas edhe shokë, rënqethje trupit kanë pas. Pa marë parasysh, kur i ka spjegohu pejgamberi alayhi salatu wassalam, rënqethje në trup kanë pas. Për këtine shenjave të mëdha. Pse? Janë të jashtëzakonshme. Nuk janë të rëndomta këta. Këto janë jashtëzakonshme. E këto do të doli. Këto patjetër ndodhin. Bile nuk vinë dita e kiametit pa ardhur të shenjat e kiametit mëdha. Tash ato të voglat më nuk bisedojnë për ato, se i nëmrum parafërsisht deri 132 shenja të vogla edhe të mesme sot një javë. Është ashtë të një mbajnë i men, edhe unë se një mbajnë i men. Ama në të thotë se 132 shenja të vogla të mesme. Nëse i barazojmë ata, dhe një shenjë ka është në këtë kohë, dhe një shenja lasë është. Në me thonë ka që, në me thonë shenja që ala akoma disa duhet vinë. A për shenjat e mëdhaja që i përmendën pejgamberi alayhi salatu wassalam, tash do të him në hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam që e transmeton ose përcjell Hudhaifa ibn Usaid el-Ghifari, një shok i pejgamberit alayhi salatu wassalam, e transmeton këtë hadith. Thot ishna një grup ashabësh. Erdhë pejgamberi. Këtë hadith dhe qini në çdo libër. Edhe kjo është transmetohet më tepër në këto shenjat e mëdha të kiametit. Thot ishin ne bashkë me shokët tjerë, pejgamberi erdhë. Kur erdha, na pa neve. Edhe na pyeti, për çka bisedonim? Thot, të shtajnë i japin përgjigje pejgamberit alayhi salatu wassalam. O pejgamberi Allah, ne komunikojshim
polemizojshin, dialog kishna, edhe këshilloheshin njëri me tjetrin. Më thonë, edhe dialog kanë bo, edhe kanë janë këshillu. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i pyetën, po çfarë dialogu, çfarë këshilla bëni? Thot, flishin për ditën e Kiametit. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam u drejtohet. U thot këtij grupi që kanë qenë shokët e vet. Atë mbes ka kone, në mes ka kone edhe ki i Hudhejfe, që thash une, Ibn Usejt e ka pas imi. Qëto janë interesant të mbajni men këtë hadithi, e në majni me momentin. U thot, dita e Kiametit nuk do të ndodh deri sa të vinë 10 shenja të mdhaja para Kiametit. Kjo është deci fjalë e madhe e pejgamberit alayhis salam. Më thënë, nuk ka ndodhe dita e Kiametit pa mos ardhen dhe thote se këta 10 shenja. Nëse mendon dikush se ditën e Kiametit t'ja vendoje një darë, për shembull. Kitë rejnë është. Kitë gënjeshta është. Bile, nëse u kujtohet sot një javë se do dalin Renacak profet, se dhja e majnë një dalin profet që do të gënje se unë jam pejgamber. Një shtej kanë dalë disa. Ala do të dalin njerëz tjerë, do të thuj se unë jam pejgamber. A argumenti ne besimtare që e kimi se asnjë herë më pejgamber tjetër nuk vej. Edhe s'ka të vej. E për atë shkak pejgamberi alayhi salatu wassalam më dal pi tekstit të hadithit, u tha atime nuk ndodh dita e Kiametit para se me ardh 10 shenjat e mëdhaja të Kiametit. Shumë qartë. S'ka me Kiametit. Para mos me ardh to. Edhe tha, filloi t'i numëroje pejgamberi alayhi salatu wassalam. Shenja e parë këto e përmendën pejgamberi alayhi salatu wassalam, tim, dhe dalën i tim. Shtash, a do ndodhe kjo e para, s'di. Thash, ka argumente tjera, hadithe tjera, që e qetë diçka tjetër, shafitjen e qetë dikundi. Shafitje i thënë për qatë nuk dushëm të foli për këtë, se temën që atë e dhe e kemë unë sot. Thot, dokundi e qetë, timin, para, dokund shafitje. Dikund, hadithi tjetër që të shifni për shembull, dhe dale prej shenjave të mëdhaja do t'jese Dejjali, keni dëgju. Emrin e keni dëgju. Në më thonë, cila do të ndodhe, se di. A më si mbas atë hadithi, si e thash une, se nuk duhet t'i përsëris fjalën, si kur Rauza. Kur do të pikoj njëna ma tjetërës, do të vinë dhe thote se njëna ma pas tjetërës. Këtu e përmendëm, pejgamberi alayhi salatu wassalam tim. Nuk flas për timin se do të flas detajisht për këtë shenjë. Thot, pastaj tha pejgamberi Dejjali. Mas timit e përmendën Dejjali. Thot, tretën e përmendi, thot, kafsha në tokë. Mas kësaj, tha përmendi pejgamberi alayhi salatu wassalam, katën e përmendi, tha, lindja e diellit nga perëndimi. E në pleq të ne për para e thyshin, nëse u përkutohet në një, se gjyshit kishin pak një ori edhe të këtine gjana. Dhe lindja e diellit ka perëndimi. Atërë s'kush mund të ta paramendojë, për shembull, dale lindje. Lindja e diellit ka perëndimi. Ne e presim ka lindja, normal. Ama për shenjave të para, në më thonë të Kiametit, është lindja e saj. Lindja ka perëndim. Pastaj do të zbes Isai, biri i Medjenes. Në më thonë Isai alayhis salam. Këtë në shumë hadith në përmendet. Në shumë përmendet, por ku do vaj tema për Hazreti Isa edhe atë do flasim, e në gjërësisht të kuptojnë këto se janë shenja të mëdha.
mas zbritjes se Isait a.s. keni dëgju do fjalë që i përmendin të ne gjugj me gjugje. Se dhja i keni përmendit, a Kurani i përmend je gjugju a me gjugj. Këtë të dali, më thonë, në atë kohën para dhe më thonë të kiamet. Pastaj thot, do të ketë 3 shafitje të tokës. Shkuptohet me këtë 3 shafitje të tokës, fundosje të tokës. Shif, se interesant. Thot, një shafitje do të jetë lindje, ka lindja, një shafitje e tokës dhe se ka perëndimi, edhe një shafitje, fundosje e tokës, do të jetë nga dishëm në Arab. Dhënë, këto i përmendën do thotë se hadithi i gjatë pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe këtë 3 shafitje do thotë se do të ndodhin. Pastaj e fundit, e thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, thotë do të vije një zjarr nga Jemeni. Një zjarr do të dale nga Jemeni, ashtu thotë që zjarri dhe hece dhe i qëje njerëzit në vendin të ubim ku do takohen në kitë njerëzit. Ele përfundon dhe thote se hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasalam në bazë këtine që i përmendëm ne. Tash, 7 edhe 3 shafitje, që këtine në 10 shenjat e para të kiametit. Tash, se cilën do të mundohem të aspjegoj që të jeni më qartë rreth këtine shenjave të mëdhaja. Për këtë shenjat e mëdhaja, keni kujdes se pa të ishim, si thash, nuk di shkojnë ndërmend njeriut kur do vetë. Por, ashabët çdo herë kanë bërë dialog për këtë shenjat që të përkujtojnë brezave tjere. Për shembull, ju brezi i ndëgjoni këto. Këtë shenja që i përmenda unë tash duhet t'i përcjellni edhe te brezat tjerë se këto do të vinë padyshim. Do të vinë padyshim. Sot që do të flas për një shenjë, ato janë 3. Është 3 shafitjet e tokës. Unë e të më zgjedh këtë, se mos e dhe nesim me radhë, për shembull, mbas tine që i përmenda unë. Njëra prej atyre, edhe 3 i quajnë të, është një fundosje në lindje të botës, një do të jesën perëndim, një do jesën nga dishëm Arab. Tash, dietarët kanë polemizuar rreth këtine shafitjeve të tokës. Disa dietarë më pakje thunë se kanë ndodhur të shafitje. Shumica e dietarëve, e në unë pajtohem edhe kitë dietarët tjerë pajtohen, se këto nuk kanë ndodhur. Mirë po, ju keni ndëgju për shembull se rështet toka me një vend, në finën kontinenti ka aqa toka, i ki shifni këta në Facebook, për shembull, se dalin, për shembull, ka Indonezia ta shpejt, se dia e keni pa, ajo udha e gjatë, si qahet udha në mes, si qahet udha, vete poshtë, një herë, ajo me asfalte, me kitë që e ka, shumë interesant është. Është për të frigu, se nuk është vetëm ajo dhe qarë. Para me ndo sa qarje tokës ka në borë, ose me këtë miret ma tepër se zmëllohët, geodeza, matjen e tokës. Por, unë ma e freskët për qatë dolja në këtë borë. Dolja në këtë borë, në kohën tonë tash, a ka to që është në nivelin e detit. Me kitë jemi në mbi nivelin e detit. Ne, jemi mbi nivelin e detit. Një shtet që
shumë perëndim, vetëm do apo kuptoj se këtë i kumë qenë unë këto, por ju t'jese më e freskët. Një qytet, që për shembull Hollanda, kryeqytetin e ka Amsterdam. Amsterdami ishte 2 metre në nivelin e detit. Para mendoj. Në poshtë, deti lart, këto poshtë. Edhe një shtet shumë interesant ishte, edhe e njohim kita shteti, e kemi Kina. Kjo është shkencërisht që a marrë. Nuk i kam zbulu unë, për ku marrë shkencërisht, që të keni pak me uri rreth tine, fundosin dhe toka. Kryeqyteti i asaj Kinës është Pekin. Pekini, lindjet Pekini, çdo ditë ka ullje të tokës Pekini. Për një vjet, shumë interesant ishte, për një vjet 10 centimetra u fundos këtë toka në Pekin. Se thom unë, këto janë shtene i kombo vetë argumentet të këmë gjithë këta, e ne mund të i gjini në për libra. Në më thanë, vjet 10 cm, jo kitë Pekini ishte i ta kuptoj. Pjesë. Jo kitë pjesë. Tash, të seizmologët marrin pjesë për shembull thonë nga vin kjo për çarje të tokës, fundose toka. Vjen thot piktine pallateve gjigante që i bëjnë. Shtaj, unë i mbarë basë ato, sa ato miren më ato. Pjatine ndërtesave gjata 100-200 metra, 200 katë për shembull, pjatine vajka do thotë se edhe kjo shafitje e tokës në për të qytetet. Këto janë vetëm për të 2 shtete mora. Mund të kese edhe diku. Se gjitha oqeanë, gjitha det në ka për shembull, 71 pjesë e tokës është kitë ullë. Ashte ullë? Trupi jonë, edhe ne 70 pjesë e kina kitë ullë, gjaki kitë në tokën, e kina në trupin tonë. Sa kimi tokë, për shembull, për afërsisht, 29% e kemi tokë botë. A është e vogël? Shamë me duket e vogël 29. A më të shkish në Amerikë sa të duhet, të ajtë 12 orë shkish. A në duhet 12 orë. Shamë e gjatë. A 71 pjesë është e kitë tet në lume oqeane. Edhe tash, kush e ka në dorë këtë botë? A do vejdi të kjame, unë jam i bindet nuk 100%, 1.000.000% se do vejnë të shafin të. 1.000.000. Si do vejnë? Allah i madhësht. Allah i madhësht. Edhe të dhvinë. Tash, a ka në Kur'an që ka shafit toka në kohën e pejgamberëve të para pejgamberëve. Kjo ishte interesant. Dhe thotë se ka pas shafitje edhe para pejgamberit alayhi salatu wassalam. Nëse e keni ndëgju, ka qeni si një perandor në kohën e Hazreti Musës, Karuni. Edhe kjo përmendet në Kur'an. Karuni ka konë një arrogant i madh, a gje ka pas pejgamberi Hazreti Musa, që ka pas këtë, ka komentime se ka pas gjali i Aqës, Gjermengjës i dytë. Një transmetim që thuj se ka pas minç, Aqë, e ka pasën Karuni. Karuni ka pas pasuni, se dhja mund të kese të kush sot. Qëmë pasoni, qëmë arë ka pas. A unë pse ka qenë arrogant i madh, Allahu Gjeleshanuhu e qajti tokën edhe e fundosi me gjithë shtëpi. Se Allahu Gjeleshanuhu e përmend në Kur'an. E përmend, Bismillahirrahmanirrahim, فَخَسَفْنَا بِهِ
wa bidarihi al-ard. Allahu Gjeleshanu thët, ne e bon që Karuni me shtëpinë e tij t'i gëlltiste toka. Kjo ka ndodhur. Për çat një fjalë që thash parës se disa dietarë thonë ka ndodhur të Shafiti. Më thonë këtë marrin bazë Kurani. Se Karuni me shtëpinë e vetën e pasunia e vet e ka gëlltit toka mrena. E ka mblar. Kjo ka ndodhur në kohën e Hazreti Musait alayhis salam. Tjera Shafitje nuk kemi rreth Kurani, që i përmendën to, dhe thotë se fundosjet e tokës. Por, mjafton kjo, se Allahu Gjeleshanuhu ka fuqinë e madhe. Allahu Gjeleshanuhu e ka fuqinë e madhe që e qanë tokën e njeriu dhe thotë se apo shtëpia ati e fundos, thotë se atë njeriu që me të vërtet është arrogant, se ai e mohoi këtë pasuni, thike unë e ku fitau këtë pasuni. Ati nuk i ka shku ndërmend se këtë fuqi që ta ka dhënë Allahu Gjeleshanu, me që këtë fuqi e ke fitau të pasuni. E ne lujke me në kohën e Hazreti Musës me këtë njerëz. Mirë po Allahu Gjeleshanu i dha dënimi që ishin këtë kohë. Qka i boni? E fundosi edhe shtëpinë ati këtë tokë. Tash, di përmbahemi këtini njerëzve, këtini djetarëve që thuj se këta tre fundosit nuk janë sikur fundosja e Karunit. Të do t'jenë fundosje të mdhaja, thuj. Djetarë. Në bazë të hadithit pejgamberit alayhi salatu wassalam, thot do të fundosi. Një piktimeve që e përmend bashortja e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Për këtë ditë tjera nuk do flasim se s'ka një uri. Amo për ndodhia të ndodhë. Për njënën, edhe ato djetarët nuk janë në pajtim. Se ajo nga dishullin arabik do ndodhe, në bazë këtine argumenteve që i kam lexu, hadithet pejgamberit alayhi salatu wassalam, se do të ndodhe është një qytet, si qyteja si thuj, ndërmjet Medines edhe Mekës. Në mes është. Bejda i thuj. Qatej, preket që të fundose kjo një fundose nga dishullin arabik. Mirë po djetarët shumica thuj, për shembull, se dhja ma të ndodhe në atë qytet. A mu për njën nga dishullin arabik, 100% që të ndodhe. Por, këto, si mas Selemes, që e përmendën se një grup që dhe dveje, prej Siris, një Shami, thuj, dhe dveje takohet e me një njeri të Mekjes, që dialogojnë për disa çështje të kësaj botës. Atëherë çka bën? Ai grupi kur të mroje te Bejda, te ai qyteti, Allahu Gjeleshanu di fundosa atë grupin që kanë ardhur prej Shamit, më thonë Damaskit, që sot shumë, ai grupi do fundosa. E thot atë do vajë një grup tjetër më i madh. Ai grupi nuk kanë kon njerëzit e vaj. Për këtë shafitjen, është Ummu Seleme prap një bashortje e pejgamberit alayhi salatu wassalam, i thot pejgamberit: O pejgamberi i Allahut, a do kesi njerëz të mirë kur do ndodhin të shafitjet e tokës? A di gjithë thot pejgamberi? Thot po. Do kesi. E të thotë si mundet, pse Allahu Gjeleshanuhu t'i fundose këtë njerëz? Po do të kese njerëz të prishmë, makadara, gjunarqarë dhe jenë, atin e të uvaje dhe thotë sa jo fundosja e tokës. Më thonë si pas hadithit
Edhe pse të kjesi njerëz mirë. Të kjesi njerëz mirë po shumica, si të të ne, shumica dërmuse, jenë kitë mëkatar, njerëz prishur, edhe ato të fundosin në fundosin e kësaj tokës. Tjetër diçka shumë me rëndësi rreth këtine shafitjeve të tokës, nuk kemi argumente tjera. Nuk kemi argumente tjera, unë i plasova para jush vetëm këtë hadithin e plot pejgamberit e në të Selimes se do të kese do të thonë se fundosje të tokës. Manimet edhe njerë një përsëris do të jetë lindje, do të jetë perëndim, por do të jetë edhe një gënjeshtrimi arabik. Por sonte mendoj se do ta përfundojmë ligjëratën. Inshallah javën e ardhshme do të shohim cilën shenjë të mëdhaja do t'i marrim, ajo do të shohim javën e ardhshme. Allahu Gjeleshanu shpëtjet për durimin që